Do të punojmë fort, zbashku, me shumë e shumë shqiptarë tjerë, po drejtuar gjithmonë nga mendimet dhe këshillat tuaja, për mbjellur në Shqipëri 20.200.000 pemë brënda vitit 2020. Është e vërtet që mund duket një shifër ambicioze, një përpjekje me shumë pikpyetje, një përpjekje cila nuk mund tjetë dhe nuk mund të realizohet, që ose s'kemi një kontribut për bashkët, një kontribut për të kuptuar, se pemët ne nuk i mbjellim, vetëm për të bërë një aksion apo operacion, por ne kuptojmë qartë se shoqëria shqiptare duhet të rivlerësoj pemën si simbolin e jetës. Ne duam të mbjellim 20.200.000 pemë deri në vitin 2020, duke futur këtu gjithë llojet e pemëve që mund mbillen mbi tokën tonë, për të pasur mundësinë që aksionin tonë Clean and Green 2020, pastrimin dhe gjelbrimin e Shqipërisë brenda vitit 2020, ne ta bëjmë në kuadër të një Shqipërie turistike, një Shqipërie e cila pret të vizitohet nga miliona e milion turistë, të cilët kanë një kërkesë, të gjejnë një peizazh të bukur dhe një mjedis të mirë administruar.